Gjykata e Shkodrës kalon në burg Rok Pepajn. Baban e Daniel Pepajt akuzuar për vrasjen e dy të rinjve në Malsin e Madhe. 62 vjeçari akuzohet për veprat penale bashkëpunëtor në kultivimin e bimëve narkotike, si dhe për dhënje të dëshmisë së rreme. Gjykata e Shkodrës vendosi sot masën e sigurisë arrest me burg për Rok Pepajn, babain e Daniel Pepajt akuzuar për vrasjen e dy kushurinjve në vrisë të Malësisë së Madhe, Wilson Çutaj dhe Clement Pepaj. Avokati mbrojtës kërkoi masë më të lehtë, por kërkesa u hodh poshtë nga gjykata. Vetë Roka ka deklaruar përpara gjyqtarëve se nuk ka pasur djeni për parcelën me kanabis dhe se në mal ka mbajtur bagëti dhe ka mbledhur boronica. Më thjesht e njoh si zonë pjesën malore, por nuk e kam ditur se ku ka parcela. Di faktin që djali im ka patur një ngatresë dhe se djalin ma kanë rrahur. Djalin tim e kam parë prej disa ditësh dhe di vetëm që janë gatëruar dhe se kanë rrahur disa persona. Nuk kam asnjë faj dhe nuk kam lidhje me këto punë sepse un jam i smur dhe kam edhe gruan të smur, ka thënë ai. Rok Pepaj ka sqaruar më tej se ai ka dalë në mal me policinë thjesht për të kërkuar dhe rastësisht kanë gjetur parcelën me kanabis dhe dy kufomat. Gjyqtarja e çështjes ishte Ermira Dedja, prokuror Albert Murçaj dhe avokat kryesisht Ardian Brunga. Arrestimi Pepaj u bë një ditë pas zbulimit të trupave të pajetë të dy kushurinjve për akuzën e kultivimit të kanabisit dhe moskallëzim krimi. Rok Pepaj dyshohet se prej ditës së parë ka qenë në dieni të detajeve të krimit, por ka dhënë dëshmi të rreme. Masa e arrestit u mor pasi burri u mor në pyetje për disa orë gjatë ditës së njëjtë, 8 tetor, me ndihma të tij, të cilat çuan në gjetjen e dy trupave të pajetë në vendin e quajtur Renza e Grecajve. Wilson Çutaj dhe Clement Pepaj dyshohet se u vran me një armë Kalashnikov, të cilën 25 vjeçari mbante të fshehur pranë parcelës me kanabis që po kultivonte aty. Clement Pepaj është qelluar me armë zjarri në kokë, ndërsa Wilson Çutaj është goditur në pjesën e barkut. Dyshimet janë se shkak për konfliktin mes tyre tre të rinjve në lidhje gjaku është bërë grabitja një parcele me kanabis, ndërsa të tre ishin zhdukur më 3 tetor. Policia zgjesoi lëndën narkotike me djegje, ndërsa tani ka dështuar të gjej armën e krimit. Familjet e viktimave morën trupat e pajet për ceremoninë mortore, ndërsa në familjen e autorit kishte vetëm heshtje. Policia ndërkohë mësohet se ka marrë masa për të shmangur rrezikun e një hakmarrje. Ajo që për policinë ishte kontradiktore të gjithë këto ditë përveç dëshmive të familjarëve dhe banorëve të zonës, ka të bëjë me gjetjen e disa rrobave në krahun e kundërt ku ishin trupat e dy të rinjve. Sipas grupit hetimor, ky mund të ketë qenë një skenar për të vështirësuar operacionin, por një prej familjarëve i tha policisë se Clement Pepaj nuk vishte rroba me ngjyra dhe prandaj nuk ishte e tij bluza e gjetur.